Doe hem creep Coca-Cola, spresso, tinka per da, bo super spief me, gena e Coca-Cola në tu, ja. Tak so, a deshi Coca-Cola, na. Mishë prinku, i artëoj që më ka bëmu më telefon, ka marrë 4.000 like. Dua që tani t'ja kalojmë, t'ja bëjmë disin, t'ja thymë rekordin. Që kjo video t'marrë më shumë se 4.000 like, sepse kam më bë prinshë më të bukra, më të fuqishme dhe kemi për t'i pëlqyer shumë. Dhe, let's go, let's go me prinku. Dior, më vonë. Okej, tani kena me bë prinku në parë, kena marrë choco krem, kena marrë dhe i vezë. Edhe prengu është shu që dë njëjmë vezën me choco krem dhe dë njëjmë si e mbëlsirë. Edhe kjo është pa bomë, dhe më thënë është e gjatë, dhe më thënë bëta apë është delë direkt ajo e verdha. Edhe barda që është ajo. Edhe këshu që dë njëjmë tu, dhe i themi vla që është shumë e mirë, shumë. Edhe dhja që kena për tja fut. Okej, tani kena marrë dhe i pjatë që mos bëjnë apis, ja ku është veza. Edhe do apin choco kremin. Oooo, ja, na i duket tu, po. Besej se i shifni, ja ku është choco kremi, ja ku është edhe veza. Edhe dhe apin këtë anjim që ta dhe ap me lukë. Ding, ding. Për zotin, si ka për ta ungër prengu e disa ik zot jam, më ka bë 500 prenga ik shushe unë. Ja, quna besej se i shifni dhe bëjmë shu në siper. Opa, shif si ka dalë për zotin që fix si tort. Dior, më vona. Ok, quna e marrum këtë vezën, sa po e lyëm duket fix për zotin. Po t'isha vetë e kisha hongër kështu dhe disa super duket. Edhe sa marrum, o për t'i fuse e lëpime këse. Sa marrum këtë duke super reali për zotin, t'isha vetë e kisha hongër. Dhe gjeni vle me ca rena aty dhe ja mysë kështu. Dhe i theme kam ble me i pasti qeri kështu. Se mra në syet gjë e tjera e tjera. Për zoi ka për ta ëngër prengu, ka për ta ëngër prengu në kesh fare, kesh fare. Let's go! O taj, Gjegji, kam bli e mbëlsia, dhe me përvu? Po ka më për qëke? Që ishme me pare rrimin ta, se thash është e mirë shumë. Ku e ke marrë këto plek amat? A ti te pas të gjeria por shumë plek. E përvu edhe një unë, e ëngër është parë. Nuk e di jam për, se qaj... E sa buoni kjo? Kjo, 1000 lek. 1000 lek kjo, e qa është komplet të qokolat? Po ta një e vogël jesë, dhe po e me gjë. Po, është e mbështetë me qokolat. Qika e fort, mërënda? Provoj, e di. Ta provoj? Super fort ka biskot të reo më duket, brënda? Brënda fërë, po kjo duket që e fort kjo është më plet. Po ka që nga që ka biskota, bro? Ja, ka për ashtu e haje. Të haje? Haje. Disa super, për zotin. Qa ke? Duket dhe mirë, për zotin, po qëne me qoko kremi ashtë më. Se di, ka shkri ndo shta? Ka shkri qokolata, është bo qoko krem? Oke, ende jo. Dijon që për... Oh! Prank, prank! Si të duka pëlqiro! Qa burë, burë, ta një gjithë për prank! Pëlqiro, pëlqiro vezës, e vezës! Ka kafshu gjithë në shifë si ka dalje shark të brënda, we! Këtë në gëma futurës. Kalim qërë atë. Gëma futurës. Gjitë me përgjotë në përgjotë. Shë, përgjotë. Zërë në përgjotë. Ok. Kujtës e gropa. A mërë të deshë rësa murit me që pali që e. Gropa pra. Tërmet, tërmet, tërmet. Tërmet, tërmet. Ta mi dha derën. Jo, aty rri. Jo, aty rri. A, mërdhia rrëtë, mërë burgjë nga trëmë të mërë. Më banja. Prank! Higa, higa një, po.
Okej, okay, Gjuna ka arë radhë për prengun tjetër, mos në digjoj vaj se është aty të dhoma. Do i hedhë kërip Coca-Cola për zotin ka për ta bë super të shpif me. Kena e Coca-Cola në tuja. Si që shini, do i hedhim kërip të një, priti hedhim kërip. Oj për zotin. Priti hedhim kërip. Shife. Kej për zotin do i hedhim kërip, shifini. Ti hedhim i lukë. Për zonë dhe hëtë të rëdion për së nuk krip. Okej? U të keqen. Ajde. Au. Dhe ka mëtë në krip për zotin. Ti hëdhim të. Se një quna si është. Shë si u bo më na e zezu bo si kafe. What the fuck? Ta një këna me parë e eshën e në vajtë për zotin. Super prank. Atal. Në gjë këtu, a dhe shi Coca-Cola, na? Prank, it's a prank! A si ishte, i ka me 4 lukë, këshu kri më plak, 5 lukë! E këmë se na e shpi dhe jene, më 5 lukë, më... Ka helën po, më shpi. Jo. O toj, kujdes makina! Ma më burë po, sa qa... Let's go! Okej, okay, Gjuna, pra kjo ishte video dhe për sot kena bë shumë prenqe, ja kena ndzijet të më vlajt. Më ka bë tër prenqet e botës. Sa ka dorë, sa ka lehtë. Ti fusën dhe i kolla, ta shi kolla pa gripë. Pa gripë, se aja me gripë. Aja me gripë nga lujt tele të cunën. Në qësë jo ka pëlqy kjo video, bori like, subscribe, shtybin dhe zile. Bori like, subscribe, shtybin dhe zile dhe shihemi. Video tjetër!